na gzu, o je na gzu. Gjetë dikur. O je na gzu, me flu. Më po një weird dream. Tërë. Ha? Dhe ju s'ku më po kërë të shto, a më interesa. A më edhe për ty atë, në në nërë. Ha? Ha? Kja e fillesi një film, si një film aksion, që fillojnë që amën me një mision, njerës të ditë, apë dhe një mision. Dhe sa të zofësha. Si janë me body shtab, si tim, apë dhe një squad tim, anë e sa. Pa shta zogë një molet, pa të rrisë në. E në ishë një qatë. Jëbë! E në rakë me shkundë dhe vene, po ta një. Jëbë! Rupëm të kadi u në. Jëbë! Po ta një mërë me një tjetër. Keni femën, në qatë të tjetër. Po ta mëse hargë gjithë krejt ujtë. Ako ujtë nëzit? Në një gjoshë. Sa dushë? Po. Në shë zdojtë, në? E me... Ta një të flipën... Në atë venë që kemë e gjendë shkollet në ndë pesha. Dhe të transferesha. Ndë shkollë të aeroplanit, ta një ndë shkollë të trenit, të autobusit, të ullëthue, në përbot. Edhe ta një anisa të ullëthu vetë në këto venët. Po ka fu një andrës, ka shkësha një plak. Edhe aja di përbol, kështu jenë fyrë, se kështu janë fyrë, po përbol, rikë, nga të meje. Edhe tani, kështu shumë i vendet ato, vendet shumë të mira, po undi ke mungesa jota atë. Si. Pasha zotin. Tani ma vënë, nuk këpshin mas në një asasi, u transportëshin në trupi rikë e këtu, a i veç qytetet, a di veç në filleshin ato vendet tjera me hi, a bedin. Edhe tani ka fu një andrës, janë isa me folë ma atë plakën, ta shqy këtë këtë venë, sa mirë, a ma së është dodo, apë di këtë. Tha po, tha shumë e mirë u kanë dodo, tha qysh e hëpëm edhe iku. Të i tu bo ma për me toj, të isha du të me gjetë, ku në du të me gjetë, du të me gjetë. Këshyri këtu senet që përdo këtë këtë edhe sa mirë, po së është e aty. Ta në qashtu të folë, të thonë du të me gjetë u qova. Ajo ti je von të fjetë ajo ti shron tok. Po do kjo me zemër e këto emoji, as ti kemi me emoji. S'pëdi me s'pëgu Miran, po namo tani kur qova, I was crying a bit, se di sa, I was thinking, që kanë sa jo konë jetë ajo me pati, shumë like, old man, apë të thonë adi, u konë do të shumë e mirë, që shiku, që shre hëpëm. Që shtë të menova, adi, ai, old man, adi. Cute one. I'm always, it was a bit sad, but yeah, it alone. Çfarë është kjo është po vështirë. Janë fillim kur dolën shos po kujtoja se. Asun e kam kuptuar këtë çeri. Ta këtë pare shë putarë, mënë. A më vëtë në shkrimë, së... I nëmërë du parit, shtojmë Padre, Filio, Spiritu, Sakru, Zuhënë. Dhe nënë. Dhe nënë natën. Së fort. Conjuring. Sërë. Së me... Kapuqë. Së me të sushë. Apo më shë, ta bëj me dorë, ta bëj me sërë. Ma më steqë. Ajdi di qikë të urë në pak. Shë fort. E për film të amon dhe nëmë, po në një qashtu. Kjo është... Ako duk na... Motra, në rëmëmi. E kapuqi për të një ke shumë fort. Vetëm zonim është i duke. Vishë zonim bële ma femë. Se kështu, se në pëtë njeri që qa? Sa me... Që të rëjnë gratë të fort të kërën, qik? Imaginëm që ke një zë këtë bukur dhe femëror. Hajde, provëm. Aloni. Gjitha regull du të më respesu. A, unë gope krek? Ki ila që mba zbuke, usë unë gope? A, mu jo kri se harroa në kompë. Së kompë ke harroa. Ha, dhe vesh një herë provëm. Ti s'kine ram pishman. O sheqeri e mo sheqer. Me salqiqa. Let's come to here. Pak e oda më gigamet shumë.
Sa ti se përzote, nuk e ullë shumë. Po ti ndashe salqicjet veç ma ta, ne? A jetë që a me ndon ti në herë për mu... Sa ta i do një pejt në salqicjet? Sa, a jetë që unë? Ani, ne se ta bëj veç që prapë. Si ta ta i dojnë. Ani, të më thonë me me shumë. A, i ki laqin mas buke në të. Ti i gli laqin mas buke, ku i kjo? Hajde, hajde me kur pishman s'ki i mira. Hajde, pini laqin mas buke dhe... Në para buke i me të... Se këti bom në shantin kërë. Të të më mojë, se... Religious bom. Qëmë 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 Qusë me gjallë me bismi të bua Se për pret nusja të krevati Ku, ku kjo dhe që në ratë? Shko me bëndë? Se në të samet me fri Hajde luj në pak, hajde luj në pak Ja, më të qyshë Mos i bjel ti pishma Zotë i madhe Po që shko asa me? Da si forma të shuka qefta me ditë Tuk të pinqeni di ka do Valt ma se bone pa jarë Ej, Samet! Samet mos arro, kujdes me fjalloni dhe kujdes me fjallat që flesh Apo mos në shëpun gjatash pedi për mu e Unë e respektej të regullat Samet fa i gore kesh Jo, për mu e ki, pedi Shëm ka shëm Kujdes me fjalloni dhe fjallat që flesh Se i di në regullat që ka në gjatë Jo, jo, veç ku ju the Modernizu? Tuk të frigjeri, tuk të frigjeri, tuk të frigjeri, tuk të frigjeri. Stup se thoi nga dalbej gjenete. Apo nim, stup se thoi nga dalbej gjenete. Kus? Stup se, jo tuk të frigjeri. Losi. A i bejzbolli që... Qysh? Druni ka dalbej gjenete. Dajako. Druni. Qaj dhe, qaj. Qa është druni? Rëdika. Druri. A që është e druni? Unë e ndruë, vërgjim. Po! Kemi fjallë pak, ha? Pak. Jo, po! Po, po, kemi. Mesotarisht. Shumë mirë këna plejtë. Mirë është, mirë. Jo, ta mamë. Ju kemi thonë që sotë të t'ju bimë muzikë lërë. Po! Hajde. Që se përveç muzikës dëni me fitu dhe i drogë speciale. Wow! Wow! Shtune! Prej këti momenti tash. Po? Dhe nga fatin sa ma shpejt, gjithë banorët më angazhu dhe me gjithë sa gjithë e jënë në borë. Sa e në borë? Sa gjithë, se gjithë e s'ju që është në borë me gjithë gjithë edhe në marru listët me numër në gjithë edhe të ljubive. Edhe atë që jënë në borë? Nëmri këtë të gëtë tash. Po ju se dina, po mërë një kemi... Meni fleta dhe si lëllatë, fleta dhe si lëllatë shumë. Dhe shmjodë, shmjodë, diku që i gjodë, në qëndë. Qe, e veç pak, se mja një skejtë se cilë ashtu bëhet lukë. Do me thonë, vendohë me pjesë. Diku që vendohë qatë pjesën qatë ja, edhe vinim kalzoni unë e shkërë. Neshtë me rështot, majdë anë zërë vëlloj. Në zërë... O, së tonë e mëjtë ashtu se këni dohë, edhe i t Luan, nëse janë komplet qëto gjithë dhe qëto. Abdër, largohën se Luan. Unë dhe një gjithë të në tokë. Unë dhe një gjithë të në tokë. Unë dhe një gjithë të në tokë. Po, adhe qëto pinë, si gjithë dhe të pisë. Qatë pjesën qatë jetë si Luane. Unë e për gjithë, ku që ke e marë? Kja plastikës, e këto asë për një. Jo, ato i jem plastikës. Po, ama plastikës. Të në gjithë të në të në gjithë. Hajde pak, hajde pak. Kri, hajde pak. Kri, apa... Kri, mos haë qipësa, gjaj. Dhe më lejta më të plastikës. Okej, shko lirë. Vazhdo me tjetërë. Të nuk jasëm bëllësirë a shpis. Ufa. Ashtë të shpis. Ej, kemi për përësirë veç. Igle, igle, dorkë edhe muzikë, kena në gjaj lullat. Gjim, gjim. Veç pak. Të shi hajde në mërojë ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Jes! Stop, të numërojnë shumë? Po, që është të dohet? Hani jet, e shkrejta. 1, 2, 3... Edhe këto të kalburat? Gjin, gjin... Si gjithë gjithë. Gjose lodhen i këputin i ca gjithë.
Lerë këqof, mos ta bëj njëri se gjuna. Ato që e në rohë, shu shu. Staj. Aj, kuku. Shumë një. Gjej, gjej, gjej. Që shumë një? Po, po, që shtu. Gjej. E hiqini, jeni që jeni, pastrojni dhe këto që dali gjështu. Qështu, qështu. Ej, një ku, këshin gjë më këto, e dhe famë një. Hajde, nise ne mund t'ja dale, po nuk u bëm lëmsh. Të gjithë së bashkë, ku ne mund dhemi. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nënë. O, kri. Ordore. Më mu jë më zobre. Oke, më falë. Dodo, veç pak. Ma je pak letrën dhe stilulapsin jetë. Se nuk kemi letrën dhe stilulaps, në unë arroj numrin. Veç kalzëm. Ok, 32 gjethe si këto. Ok. 132 vazhë e apë. 103. 160 jam këto. 2 sekunda, po sikur të na pyesin pastaj sa ka bërë veç kjo vazhë, sa ka bërë veç kjo vazhë. Tash nuk e di. Jo, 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 na po. Rende pref, gjeni, vish gjeni një herë. Po na çet kjo këtu. Kjo nuk e di domethënë. Po duhet me duhet të marr pas të gjitha. O bu. Sto. Pazetit, kazë në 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 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Si ka mundësi që një vazë me lune të bëjtë të shumë? Ja, më gjojt, Aver, më gjojt. Më iku numërimi. Po, më gjojt, o kri. Së po flasë jetë. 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 Este este să ne trebuie să ne trebuie. Să să nu. Tu și ne pas mai. Să? Tu și ne pas mai, da? Aloha, aloha, pe. Ok, vazhdo me tjetrën. 31. Ok, 31. Uf. Ç'të? 39. 39 lulet si këto, të voglat. Ufa. 31 dhe 39. Kur nuk e dija që një vazën bante ka shumë ashtu. 400. A bën me meter 4 orë dhe një. 3, 6, 1, 2, 3, 4. 4, 4, 4. 17. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, një kokë si kjo. Nëmë të sop një kokë si kjo. Tëtë sop një kokë e vockëll. Ne kryta,
kush pa qëtë një? Nuk dua. Sa të zi që ta shumë pa qëtë një? I kom gjeja të zemë. Qa të shka? Sa të zi. A ma qëtë një sa të zi? Në zakë, sa të zi. Në zakë, sa të zi. Në gjustë. Në shkë të rrujnë. Kam zaj po atë cilat që kënë gjerë? A ke një qëtu? A i këmë gjerë unë ato në atë? A ke nominuti, ja? Qëpa e nominuti? E din arsyen vetë sa me edhi se kam që buqë atë natë pjesës në mënim. Se kam që buqë atë natë. Interesant. E kuptove direkt? E kuptove apë njëherë, se e dita që... Ma priti me një. Ja, e dita. A bu kesh në shumë e që... Pra ne do më thëndër atë tash pas taj direkt. Jo, mërë jo, faktit. Ju shkat kini mu më nominu 39 da? 39 bardak 39 god bardak po janë dhe banonë ves unë të pia të fshive po beqa të banonë e rrasë ja bre për i banonë me zotën a i gjekeri për se u thujta është për këto për më të këna botë të manë gjekeri ju në mena vinë jo tjetër së këmë dhe në shpinë me që të. Në që aka, dhe darë këtë muzikë live, a? Në kam problem. Tire, tire, në vë shumë. Dhe darë. A? Po se do shumë me e hitë gjitha kësi le pak, ato dhe që e qëka dhe që të vëshë nërë më shkërë të pysi. Probleme që dhe ideja e fort, a? Kujt? Përvejt bali si bjenë në këto gjëra. Halo, Sabet. Ja, bërë, një që më që më që më që më Ani shka i ndjejmë në sto, edhe të qyrëm sa. E? Shka të dhëma kuqe? Qësë përshë asë të roshë, atë këmë djetë. Të kërkojnë. Se e qështë në qëmë. Ja, ja. Të kërkojnë të kërkojnë të dhëma kuqe. Shka të dhëma kuqe? Jo, jo, me vërdo. Me, sa në të tjerë. Në storej. Po, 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 që atje asë në kështë në në troshë. Me dhe se kishtë janë në mes. O, ne i këmë thonë, në zdi këmë thonë, që është në vestit pëshi, pësë ishë të roshë. Se kjo dhe të syza për një gjithë gjithë atë. A të të syza? Kuj. Gjithë. A, këte, po po të duhet, si sa në përshë. Ha? E, a, për të përshë në kësha? A, po, po. Mos komento fjell nga mbra për kudim nga dhe matë. Si zbirë, përshë në shpisë. E këm ditë që kam e gabu me në Buaj, a këtë dina t'i pori ka përre? Njëra, t'i pori. E ku me di që e nga të në popo? Ja, se t'i përre. Kur, një. A i një shtu prezent, posh Allah. Posh, a ja ku njësën në herë me ofendu, a me bulizu i pori. Pista, po, i këtë. Jo, jo. Ardhë, familja? Që është të vërtet, a jo. Kur? Tri u shtetë të poli bredën. Kur? Posh Allah, mi që e këmë dërru, dje Allah, a po ta me plas, po të. Për gjys me tezën, para me në. Ja, ja, ja. Një me ty e ka shumë personali, interesantë. Vlof. Me ty e me inën. Teperë. Teperë. Ta një atërë. Ta me ty po. Ta këta ma shumë. Nosës. Ta e kom vrejtë. Teperë është teperë. I njëra, i njëra, i njëra, i njëra, i njëra, i njëra. Jo, me mua dhe një herë tjetër. Kër i në amë fillim, krejtë. Që rrisha me këto gjithë shka theke. Po, jo që atër shkoj kjo, zdo natë. Jo, ma të furtën e këm popë ka një atërët mrena, me inë. Që jo dhe, a? Ma të furtën e këm popë ka një mrena me inë. Që inë i pikturit një mrena, pa. Të disë më të mërë. Po. Së të këm popë. A të qajtë ajo? E, kjo po që në. A, tashtë të duhet mu... A, thuët ajo fjoj, hajtë. Ja, së të. Shumë dhu? Mu vik... Po qonë, po konë. Kosh? A, po. Evo lalit konta. Evo lalit konta. O, kërkojt ato kjesë. Konta. Po qajdër, po qajdër. Ja, se te për o bërë. Që? Qikën, gjasht tere ma ka po mërë. Dhe këtë ka bërë. Ja. Trolanje. Në vjen keq, po... Rrit ashtë shujt, shujt, rre vlo, rrit ashtë. Po shoh. Rrit. Mos e diskotekët mabe. A, kështë të adherë, pa shumë. Jusë rollin.
dhe veç me pan pas dhe mu në shkonket. Me nua që të kesh valoj. Jo, jo, da e ka një kesh me. O da, da se skrën. Valla i kërkuj të ka që këti për këtë familja. Se ka ka me, e këtë një të një të një. Ma njësë për folje është. Hajde da se gjënë për për që ti. Sa pesën për jama mirë. Shë. Se gjënë. Së po me një po të. Që u sonët, hajde. Na, di ku kënë së stupë. Hajde. Qëtë sot, Samet? Jo, jo, jo. Fjesh. Qëtë sot, Samet? Të mu të mu përzi. Qëtë sot, lasko. Se, që e bërë. Shumë është ka kombe. Këmë dhe shka manë. Dite. Këmë që po shkrojnë në pifi vëjnë të këmë. Në të në kuptarë në stëmë. Kush? Në në që këmë të klasë shokë njerë. Gjëtë në të shë, dhe në kja në. Dhe në kja në të një në bëshë. Dhe sa dhe shë. Në që që vizuti. Vizuti. Këtë në rrë shvitë në të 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 Më thonë që një shëpë, më posë shumë për ore i dy ditë. Për një që. Numër Maramendës, numër i të tajë. Së më në që të më bo keqë di shka, pëse... Di. Thashtë në dhe që më ka marë mamë në nërë të të... Në bukë të në nërë, dhe të... Këtë, të më shkurë të në nërë. Dhe të më thadën, Në të pëse e ke përbërë qikë nga i kësë një pinërmuzë, i ka o kjatë shumë. Pinërmuzë, pinërmuzë. Si dhe, që si i kështë. Pinërmuzë. Po? Sëmë e dhe. Po? Gjëva pina të droshë dhe shëja, e kemi si të dhe pinërmuzë. Në vaj. Kanë? Kanë? Një të droshë dhe pina. Ue. Sëmë e dhe, ha? Për çka? Të dhe një kërë. Qumë. Kanë një njërë? Njërë. E kujna? Qëtu, në drosë dhe. Aha. Hadi. Hej, nga, ti piktuhit, unë e piktuhit. Dhe më thonë, ti që t'jes, unë e që t'jes. Osa, diqysh, nërë, nga, nga. Ti që ta, unë e... Ja, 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 se ma mirë kështu, ma ka, e, se mos ma përzien. Piqituhit ti, në në piqituhit, hadi. Ta ne kryna këto e vazhdojnë në qështu, hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Tretë kate. Njështë e gjashtë edhe tetë samet, 32.
Jo, 30. Aha, 28, 29, 30, 31, 32, 34. 34. Ja, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 20. Edhe 5 metrë të pres. A mi shkru në ikonë? Ka dalë, shkruj. Shkruj se vëna asijën. Kon shta e bloki? Soj pa të pora? Qikej ka post 98. 98? Qikej ka post 36. Pje 34. Qikej ka post 20, 38. 38. Të është që të dyja. A, po. To a ki nëmru, ju. Jësi s'ka lule. Jë, njët e drosa. 1.000, të si 122, të është 1.000. Pse? Ma, për ma se qaj është lezeti i këtynër. Po e ti. Edhe sikur. Mështë jakë shumë. A, flenë gjëmë të një të najherë. Po. E, okej, a. Qa ma? Kam zonë kërë që i kam përjesu. Skimit në bërës. Të t'hip. Ja ma ma. Që të ma ma lezej, zhme kërë. Aaaa. A, zë që të më nërë. Dhe që ka shumë, ma la. Më shumë do të sa herë. Gjyllë. Qëmë këntesh me ubu? Me të qullë të jam, mja bo bashka? A, pëdët me po. Grejt, grejt. Vazhdo, vazhdo, dhe një veç kanë tu rritë, unë të t'ka lëzaj. A, e kokë ja, ti që përën, ti. A, u të orë ju. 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 Hera, parë të bimë zhë. A, u të orë ju. A, u të orë ju. Ka, ka. Prap, minoti, në shkuje, veç ju të qumë që është të kërë. Po, e ka të shumë të kërë. Jo, ma kanë bo, ma kanë bo. Po, me, ba këto më kanë lagë, dje. A, po, a ke po. Ja, me, shkëm po. Ujna më lagë, doj lagë, tani më lagë, në ndekë, më ishtu. A, më bani atë? Vim jam kujt një është. A, ju kësë, kjo të më në. A, bënë më më gërë, hajtë të se s'ka në cilë gjoj, Jo, e doja shtatë në gjezi. Prit, do ati. Am bërë në isa. Mas 2 muaj gjyë, do më kërë. Mas 2 muaj gjyë. Mama lejtë. Mas lejtë, pasa. Veqe... Ja, ja, ja. Sa e kam tomë gregu të gregu. Jo, jo, to, jo. Dhe që këtë za? Besa më shumë mirë. Oh, po i po, zëti madhë, pati në qatë gjimë, tani. Asë një notë nuk e bërë qirë, që të më të kalëzaj. Se në zbona, që u bërë, tani. Jo, e okej, për prapë për qato, e pa drejtë. Edhe për ato një kjo. Unë i pritë edhe një obi. A ka që ka du rritë, për të kalëzaj. Mjeri të për vete, du të vuash. A je i sigur? A je i sigur? U kri. Hajde krejt, dë! Nije tash këtë... Nase ka mund të fjetë të përdo. Nije tash këtë për ti iniciatori në kësaj gjënje. Po, po, te, bashkë. Unë ma keqa. Te, te. A të dhe më gjithë nga përdo. E, ku shë ka va tjetër? Kërkosh esh? Kërkosh esh. Dhe që kjo ma lejtë, që kjo e veç fojtë pa lejtë. A mo, dikush s'ka skepër kanë po më lejtë. Tu në që tole ta për skepër. Ka dë. Që të personal skip. Po jo, po tani për desa po e lën,
Po ta po të regojnë që këtar personajet, po dhe? Po dhe, po i keni marrë ka të dhe. Ma mirë është me marrë se cilë i veq e vetë, se mi marrë... Jo, kjo, këte vendosi se shka pushimi. A veri e maj qatë. Pardon. Da rezikojme në që ke kriminelli atë. Këto vë bojë sa me të një me tuju. Ta bëjë dhe një. A pe, a edhe të ja? A je, a më kry, vazhdane. Vazhdane. Këta bëni, bëni që shdo, të me shne, me shne. Me shne. Me shne, të me edhe qëto që të ndikush. Tre vita, ma në mirë. A më ma në mirë, se gjumi ka një zonë. A va, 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 Te dëmë që shtu ka dole zemë në njerë. A, më dole zemë. Shumë dhe putë jam vërtë për tajtë. Dua në të të ma? Ty, atë një që shtë kom gata. Dua në të të ma? Një kreve, një që ka të ma? Ata ma, ty me i fëtë gëshonë? Jo, s'kom një me për gëshonë. Me i prej për të lomë të të ma? Unë jam ja prej. Ja, e ka këputë kjo njës që ka, që ka hongëra do të vejtë në e ka kry. Në të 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 shumë pasat. Ama që të të dhjë me qëta. Ka gëjë sa me, të qatë. Ja, një forë sa me. Ja, jo. Momo. Vesh që dalë zhe këtë një paka shumë që a ka me mdole, vëdin. Momo. Momo, le. Bënja që shumë bre, në që i ato djesë. Së pëkon efekt. Rëtë më shpaku, Samet. Jo, jo. Hajde se lëmë. Permanent. Që ka lajtë. Qërë jutë, jo. Qo ba? Kuk, kuk. Po të bënë me baluke. O, zëmë për jutë. To janë shishka. Pasha, lumin Allah. Si duron sa me di dhe rikë. Pasha, lumin Allah. I preki. O, pasha, lumin Allah. I preki. A të rronë shtë. O, që të bërë që e kënë gjitë. O, që të bërë që e kënë gjitë. Sa me të shkolla, sa me të. Shaka posë. O, brele, që me lakë, e, ka të lakë. Grek, grek, a di që i vjen mashinë, zgush. Po do këtë keqë? Po do këtë asë po do këtë keqë? Po do këtë keqë? Po dhe, fani. Po do këtë në keqë? O, sa me të fani. Sigur të kanë varë makarona spagetit. Qolla ose tërp, sa gre? Spedin, shka ke po? O, shishkat na i ka vizatu, kështë kam na i prej shishkat. Aaaa! Qka e shishkat? Kun qoni nesën, ta mën për bërë, gatë! Pa, mos ga bërë. Parën herë. Jo, një herë, bënë dhe me... Qo in? In, shkoj një herë, bënë dhe të një. U kryu. Shkoj se ti, se vish ka një herë. Edhe... Ka një herë, vesh. Ose di këjtë për mensh. Këta ose ka kërkush? Para jam e shkri. Keme bo me gabu? Ska lidhe, tash du bon me gabu. Ku për mund tash e më hup krejt? Mes, a bon me qëtë letër qështë? Oke, tash bon me letër, sot. Zonin bashkë-bashkë si a jesë për mëj me bo, veç dhe i dikon. Aha. Pe pravaj. Oke, hajde të kësirëbim. Ku për mu? Valen, atë kom thonë bre që e kom një bukurit e ra... Atë kom thonë që e kom një bukurit e naturalizuar e jo të falsifikuar. O që shumë konë të nejtë mas mirë ti me hatomin, vesh kur për të mbjen një zarfë. Edhe e hopa zarfin, Feride ki me ardhë me përfaqësu katunin tënë për Miss World. O, qka jam gëzu? Ne, iso është taj e muzika, dhe që të njëherë. Okej. Që to me mësu kështë? Okej, veç shlira o pak, më së shtrenga.
Zonin s'u me bokricia jo. Shumë mirë ki zonin, madje s'ki nevojë më çetër zonën bot. Çeto a bën zonin? Sira po pak për shkruma edhe me dur. Po dhe po halo, jam super. Okej, hajde edhe njerë të fillim. Dhe që to? Po. Allah. Që pati jam një ki gjalli i Gjakovës? I Gjakovës? Që ki ma i drash pa. Albiose. Albiose, me alpe të rrët Albiose. Albias? Mirë dita. Mirë dita. Unë e dë rola, ta Gjakovë. Gare, në përdi që tapin e ratë. A ki i bëdën e në skemë? A, jo. Që shpenin vetën? Mirë, kështu, mirë. Okej. A ki këshyri është tekstin? Po, e këshyra edhe këmë bëshë anime për Avene Tifozin. A ki mësua? Nëm, jo, nështë ta më ikë dësane, po... Qile tekstin, sot, ki drejta me majtë edhe tekstin, të njësën e mëson? Po? Shka di përmen që tu, shka zde ilqën sytë edhe e këshyrë. Oke. Hajde shkojnë. Në njësi. Ish viti 1997. Natë ku, të në lajmet në Kosovë. Stop. Po. Ketë përqëndrimi në merë, këtë përqëndrimi në merë, apo kuhton, ishë viti 1997, që që shpo e bënë, ishë viti 1997, këtë njerëzit në këshyrin tash të lëviz në hapa. A ki qartë? Se problemet ka me nejtë kështu. Jo, dalo, ishë viti 1997, sikur një shokë që i kalzonë, asene. Këtë. Mos bo lëvizje, bo lëvizje. Trupit, po. Po me arsyje, nëse të vijet me hes, hes natyrshëm. Jo të para dhe të mas. Do në me bo një hap, tak, tak, dy hapa, i bo një bjet të para. Hajde. Përshëndetje. Hajde. Jo dhe pak, po dhe qëtë dhëtë qa i kena, të krejtë unë vinë. Se, boni, boni. Jo, se të gërën pak marën edhe fjollë në qësë. Kena linë, të dhe se në Facebook, për në të mjenë pak manzoj, në shkru me njëherë. Asë keni shkru këtë? Po, kena shkru, po... Të bashkë bashkë krejtë juve që... Që ta shakë kena të kjo është... Dë gjëmë një. Me bo prova. Tash, ju duni me logaritë vetën se aktore të avu këtonë. Edhe aktorët, kur të finë setën dhe të në parë, nuk e dinë asë tekstin, ka dë një adhe së në lezonë, avu këtonë. Po, për që ta është prova a parë me këshyrë ku ku shka kene mi bollë, të riku për mujë me mërrija, po vëtëm. Kështu që, që ato shka kene mi bollë, e këshyrë mi aja dhe një rrëthonë, ja letoj punën për nesër. A për kuptoni qyshë? A vune me ypsi? Kësë ka... Me tekst, me tekst. Jo kështë... Tekstin e ka... Me tekst, oni, letëzoje, letëzoje, s'ka lidhja. Që du shtë si... Që e ka tekst në alon, i vynë nga fjallë, s'ka kuptim është këmë do të dhëmë. Oni të ledzoj që ato se nuk pëjme të kalëzu si mu s'ta ndi. Për jo dhe qëto, ma ka shkru Ina, dhe së dhe me ledzoj. Shkrimin e soj, që dë pidi, ama dë i ka shkru që është pak... Si jenë? Oke, kri ato i... Unë jam Flutra. Regji... Unë jam Simoni Gjakovari. Okej, e di. Regjisë, tërsa ta kryni me juve pikën, me së ta qëjmë pikën qëtër në ta këshyri, në ta kushko, më konë rrallë. Dhe me thënë, në e të shumë, që shta bëjmë, dhe me thënë, edhe njërë. Okej, keni pregatit pikën? Po. Jo, unë nuk... Me të folë ta mamë, në dyherë që kam dash me pregatit, qëpar që mëra seriosisht për me shkryt, qëpar unë ndalu loja dhe kishën për të vajtur të kamerat. A kuptonë? Po kontroja për letër të barët nuk kam, se kam shkrytur pjesë ato shkrimet, a kuptonë? Ato që kam kapër, ato që më ka ndalur një herë, kjo nuk ka shkryt, se kjo nuk di me shkryt. Unë e më komajt do pjesë, me më mojmë i thonë. Edhe qëpar që desha që ta marë seriosisht që në thanë 5 herë do ta jepë mi që ta shkryni në letër, sa filloj radha imi, direk vazhdo më lënë me kamerë, pas ta erë dhe ty. Ajta këshirë mi qka ke një doa piro. E vetëm si i kam bërë cop-cop edhe unë akoma nuk e kam i dinë se ku fillon. Pa kupton do me thonë unë i kam bledhë krejta, edhe veç duha që ta njëse dhe që ta filloj nga fillimi dhe në fund.
Ose me provu pjesën teme pak. S'kjes nuk je gati, o? Jo, më s'ka lidhe, jam gati, se jam gati. Jeni duet, që s'ke... Po, po, unë jam Simoni Gjakovari, kjo janë flutra e s'ke... Ne kemi bashkë bisedim bashkë. Po, dhe? Nuk e bëndo të vetë, pa mua. Oke, oke. Se ti më pytë, unë të përgjigjë, unë të pysë. Ti je profesioniste për seriale. Po, këtë e di. Që kam 8 orë, më duke që shikoj televizion. Qysh mare... Edhe ti më thua, pasaj më duke që funksionon qa ke mësuar nga seriale, të më thuaj më pudhë. Edhe, do me thënë, këshurin bajmën përmbajtjen edhe krejtave që... Shakim shumë për serianve. Si, e mira, po lëllosh? Që prufë? A? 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 A, ki pregadit tekstin e? Tekstin vëllovi sakëm i mujtë me mojtë menë, se jo kështë e komplet. Po, me shkru, a ki shkru? Po, kom shkru këgja, po, se pëdje, në konë halla kom. Po, që tarë sa ku mujtë me mojtë menë. Hajde, të aprovojmë që a ki mujtë me mojtë menë. Kukume! E, okej, Elener, mundo me kjesh për një me. Ba. Kukume! Vale, Turilavic, sot kesh të e mytë babën të e pashanonën tem. Sot kesh të e mytë babën të e pashanonën tem, Turilavic. Se mëre e kje të e mytë babën të? Më kujtohet emocioni i parë, kër hyra në... Kër futa në lejën e Kosovës. Një sekundë edhe njëherë. Ti shkoj për masë edhe këshyre kjeta, okej, okej, okej. Albi të shonë së të tonë. Po, po, okej, është ideja. Okej. Më kujtohet emocioni i parë, kur futa në dhejën e Kosovës. Mora me vete një plisë. Musi tirë për para. Shefe. Pytri gjithmonë hije, mbraba meja. Tash, kuro kjo në aksion, apo këton? Po. Ti rrinë ka kjo kraj këto. Pikërisht. Apo këton? Okej. Musi dilë që këton mjam marë skenem. Okej, okej. Po, e këshyrë shau shtuasin edhe e rri pak ma lartë që kjo të sken, edhe e këshyrë. Kamera i mërë që të dyja. Okej. Bab, të thotë, asë, e prete të momentin tonë. Hajde. Shkojmë? Më kujtohet emocioni i parë, kër u futa në dhejën e Kosovës. Mora me veti një plisë nga Shqipëria. Qësë për një është? Unë jam, se së që akon praktiku, vëtë ka za i qëtoj, që ta që e praktikova sa mujta. Se nuk e këmë shkryo, ne, e ka shkryo a i shokë jam. Unë jam ka në dhëmë të kuqe, tu këna po asë pak punë. Po, për ta thëmë që ta që e më thua dhe i së tash. Cëllën e ki përse? E kam lullin e vacër. A, okej. Mani ma vëllaj, si që shkon ma gatë që shto. Qa kjo? Jo, se egziston a i shtetë. Kjo është Shqipnia, kjo është Iliria. Krejtë këto ka jënë kënë të Shqiptarve. Agronin. Ajde ma lullë bëne, ma halloj e pak zonin mundohë. Agronin. A venjeni agronin? E, qështë të qërë, qështë të parë. Edhe njerë. Agronin. A pe dini agronin? Krejt, agronin, bretin e Shqiptarve. Kusë është dhej? Breti Albos, biba këto. O-o-o! Ishtë përse pa mikrofon bërë, me të ditu të luqe lu marie. Ja, me mikrofon është ajeti. Arë, po bërë pa mikrofon. A ki po valë, unë jam erë mikrofonin. A pe fillimit pa mikrofona? Po dhe. Okë. Kishe onë unë i katel. Breti Albës biba këto. O, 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 ju shkatru karjera njanit. Le karjera për këtë humori. Presha ka posë. Pra. Që shkete? Pra. O. Më hupis.
Së në këtë zërë tekstin kejta? Ja, këmë zërë, po më hupi pejës emocionëm. Më hupi. Mirë, shumë po më hupi. Provo edhe njerë për pilinit. A qëre me tekst? Ani unë e bëjnë se s'mani, ta shumë qatë dënë më thamë. Ani në të më thëtë ajas, në kërëqion se e duqë të jështë. Unë e bëjnë ata për respekt. Jo, jo e të më thëtë, për të fejnë e jaku fej kamë. Respekt. Se për më në jaku, për të fejnë e shpëllë për më. Ani, për që, ani inës, që për të jakonë? Nuk jakë të si, jësë të jemë të si. Për të jakë të si, hajë pro, pësë s'pja dukte, hajë ti, hajë. Jo, të rego prajtë unë e s'u të mërë, po hajë ti të rego për një, pro, po që jalë. Po që si për të jakë, të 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 si për të jakë, Sigur bie, po nuk e di. Ja mund të shoh kështu. Edhe këtë që po e fjalë. Si më ty një shqetall ën ashtu unë se ti. Po shoh se e ka vëllai herë, ka bën me ki. Unë vaj tallë. Ti ban hajgare më ty njerëz më më jo. Kush ka bën? Te maspori, ke bën tani. Ja, anë në kryesorë si shes më shkojnë. E vetëm shes më shes më. Ja, po shit. Po bëni ka shtyr shko karakter edhe më shkak që ti nuk e di. Ai shon la ki. Po shit. Ta preshër, dallon ti. Jo, bile nuk shit në plus si minus si e ti. Po sos nuk shit na, vetë kush gjuhët hajt vetë gjuhë. Jo, sos nuk shit. Ja, sot ja se ja, vetë kja ta patësh vjen ti jam as nuk shit na sos. Po shit. Po thjesht e kam respektin edhe marrë. Hajde, hajde, do të. Respekt me agjit kom, tani çu gjet ja. Unë Jakici e gjime shumë. Ma mirë Jakici kom, sa si ti më shajtë më ofendu. A, kur ofenduon? Do në e njeri për nërvozës, ban e vërtit. E pëse mu s'po më dollë për nërvozës? A, ja, bo, djerë është djerë që ke bon, ti që ke bon. Qka bon, a djerë, qka? Si ke lau gjinë me flenjë, plus krizë. Si gjynarë, më e kërë një. Qka bona, fëllë të ashtë. Si gjynarë, më rëja kërë një qëto rove e kërë, me flejtë. Jo, si gjynarë për vetë shkova, se zdoqta, se kemë të i kemë rëjtë. A, shumë, a, te. Gjynarë jetë ti që kënë... E, më s'fëllë pa lidhje. Koj, koj për probleme, shë kënë. E, e, jashtë. E, e, mi afti e shqimi blog marketingu të një, hajtë, t'i një kryjtë. Koj pa lidhje së do? Shkoni me marketing, shkoni me marketing, Albios është. Gjin gjenja ti për dikon. Odia, lani vet të sanë. Albios, sa vet, sa vet dërë, sa vet. Sa vet. Jo po vet më gjoj. Mirë, mirë, Albios, mirë. Sa vet. Mos e ha të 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 Shokit, shokit. A jetë otrë? O kry, o kry. Hajde të shohim çfarë. Në kërcesh do ham buk sot, do ham buk. O di çka unë sa me lehtë, çka po ja. Po të kthejës sot kam me kall TikTok, e ne. Albios, mja. Albios, mja. O kry, tamam. Keni marrë me blog marketingu. Noi me shtet. Mani, mua. Gjë këto hetë shko këtë. Ani, kush do të thotë motër ta kry. Po sa me dheve më ono... Mëje, kur ta që të më djegë, me plës shka si të vëzë, zdurej më shto shaki. A ta që une po malë të retën kri ku ku... Dhe ta vëzë po bo, që pe bojtë... Mi me unë i vesh njërë me ju do dy me njërë titrë, pas të më fërë që më të fikë. Jo, kështë më bezdis... Në kjëmë me më... Po dhe më bezdis që me shta që ta jo të që malë të retue. Mësojnë i këshilë, të një kojnë, anë të kush majdje të qëte. Bënë në korek, sa me të më korek. Ani, ke kush e kush kërënjën, që të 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 Së më delë mu problem më familjen, se një une më familjen e më tjetër kush. Një sekunda, të me thënë, ti ke më shumë, një sekunda, të me thënë, ty të shqetson më shumë fakti që unë të thrasë një e vlatë, se sa të shqetson fakti se sa ti të lyësht i femër, se dhe të përcesh tuar. Si femër, një e kitë skonë, të kështë. Le, ti mundi shumë të gocave. Ja, për një fjallë goje, për dhe. Jo, të me thënë, ty të vinë më shumë ki që së më të thëmë e vlatë, bën njau iu ose si gjel, nuk këto nuk i ke problem. Edhe të të trasu në vlad, dhe me thënë e ke problem. I ka problem se bezdisën dikush nga jashtë. Po kosh beko më bezdis, kosh unë nuk i di. A, qështu po? E di une sa me cki nevoj mi dit kreti. Po që të jem na ketë po dim për njëri tjetër, në vesh për ty jos, që ka në puna jote nuk i di. Ti ka cakteja qështu.
E kam një gjorja një shka dhe kupton kje. Kam sa me thune tashti nuk mëjmi të regu ty. Hajde, hajde, mjaftë që të dy, hajde. Si e person që më ty. Hajde se jena mbletë për që dorin për qef sot. Jena për qef, Albios. Jo, sot nuk rrin dorm. Allah, amin. Pse nuk dërish dorm? Pse do ikësh, pse nuk do jesh? Allah, ty sa të prishë qefi për i gjotit i me vrap do ikësh. Qa në këto? Në si në kopësh këto? Në si në kopësh, si në asë shkollë këto? Kur ta që me kryja të mal të retu? A qka kota në, që kojta? A kojta bëdjova, aktrova po me në nësë? Aktrove sakro... Aktrove sakro... Saktrove ki për veti, shoq, për mëse ki për veti. Si, ja, si. Po, përbëm më respekt ku... Ka, qëre, po, zotit. O, zotit, shpisore, turit nera, na ke prito, na ke në ruë, zotit dhafto bërë qeto. Tu që ndera, zotit, shpis. Jo, jo, edhe unë që qysh. Jo, që janë në ty. A, ne, që punë. Valoni, valoni. Oke, hajte, gavu. In, hajde këtu. Apiloni pak që të durë. Hajde këtu përdo. Valaj, vab të rrit njera, valaj. Ka janë këtu, si me ka së të njera. Onion rings. Darken e kini prej personit X për inën. Edhe u krashe gofshin, më ime një e gjatë një mëtë. Allah, Allah, më në e gjatë. Qam ka tri ovdhe t'i shkon? Ja, ja, ka bërë hejgare. Pa, kam tri kam. Ka fu, a? E pëse fulje, për? Që të më një dishka me fulje. Që bëf me? Qa përdo në qësë? Që to më sësam. Dhe fizis, portokal? Që to më sësam. Dhe pastroj. Grekuar diti të Roma diti. Qa përdo në qësë? Gan bateria s'keni, ha? Qa po të më të? Shka dulqe, veç a po kërë. Që t'i dhe? Portje dhe këzona. Kërë po dëna? Në shirë shpitone, Valon. Ha? Në shirë shpitone. Palim dirit, sa me doga. Apo. Se dhja kesh ku kja dork me një muzikë sa me djane. Oh. Ajde, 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 ajde. Ka pak shpejt, a një pas pas nga i balad, nga i sam. Ma mirë. Vetë vetë. Jo, për vejtë. Okej. Vetë vetë. Se një qëta të ismalove që i në konë balë të kohës, jo. Vetë vetë ja nuk më shmukon me mënyrën që shpar që i të shpar njëzve. Vetë vetë ja e vesh në atë moment kur të tjertë për mes debatëve të nëzirë në tyrë në vërtetë. Qatëra e vetë vetë. Shdo jafë fidel dikuj në aptyra ta. Ahe, normal që këmë i nërë pa qonë. Pej që morë të gjithë, të shdo jafë fidel. Del vetë vetë, ja. Në vetë shëprit, ja. Mu në ka dalë ti. Mas diti dhe. Kje lejle një që do lujnë me mirë, do më... A i të lujtje? Pe një ku. Dhe dhe ku, ha? Që? Me mundësi, që shpo... Që të gjash? A banë me fulës, të të gjash? Unë e më këptu pak a shumë, po... Po të veç dhe shka... Fitësën. Një dhe tërë, të shënë dërhinë, po... Po kani ju kërkaj thalje... Po, të fitësën. Ama, qëre... A të përqyt, do da jetë e bo... Na? Për me luftu lëhanë. Po, si jo, se kisha... Se kisha vanë ato unë. Ma i cënë në të spish për Po, më do është kogja bukuroshë. Si të lujtë? Edhe këshyre, syzat e kujna e imban. Edhe këre kare fa pëlqimi. E këzona është kurta? Këto... Skanë pëlqimi. Këto janë brengos me nëse ishe dikush jashtë. Në konë së tjenë, zërshë. Skanë të tre kanë shë na jemi bashkë. Bëse që nëse ka dignitet, e respektan këtë gjonë. Po, bravo, shumë e vërtejtë. Po deklaran ti, apo deklaran edhe... Po, besaj që... Pse më fëllën e fëllën? A e të lytash? Jo, se më lytash. A është edhe deklarat e jotë, ja kjo është? Unë e këti jakëm një ndorë, kjo e tha. Në të në pajtosh me këto që tha? Normal. Jini qift? Po. Bravo! Zuar?
Stani, deshta shkem dupa. Jeni bashka? Fapt, mushe, mushe. Desh pak sa. E da të kë, i dhe vizare. Ja, po që i valen vish pak, leoni Allah le kut. Ai që kuptan pak nuk dërhin. Burë që abo nuk dërhin gisa. Nuk dërhin, po. Kush nuk dërhin? Ai që kuptan pak që tha leoni, ai... Se mos më ndyri, kush të më ta në lën me dorë dhe kërë. Që, që qëft, a ta nuk të? Po, dhe që fse janë qëft? Knina e posha, Ina, e Kovic dikane, a uten. Po. Knina e posha, Samidi, në stëp. Të sëllmu. Kaka. Jo, të sëllmu, po të sëllmu, po edhe si të jasim. Të jasim, unë shumë se kupte isha. A të shumë ishone, dhe shumë, bolla kja këta e kanë të dëtloj që shtët. A uten? A, ki menu që e kena loj. Po, mos të meti, mos hajt dikosh në mes, rrim këshon e tja, uten. Ta bojna interesant, unë kom menu. Po, muj me menu shumë tjetë. A është në mole, a është në mole, si pas tje dhe si pas tje, shumë u konë që këtë Jo, jo. Edhe ja kom spjegu me që me. Edhe ato isha, i thesha me le, i thesha me familjë, me familjë në fëqë. Isha, po pse kjo i në kësët, dhe shka, hej, o te, te vesh që shok, as një thjozë me një. Unë e kam i një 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 ato qysh, e një një personalisht po kur. I ka thonë kë, i ka thonë Angelo, kë apet, apet, nuk nalët. A një mërë që ka lidhje, jetës nuk i dhjetë. Po, e, po, që mi po në sami? Ama që tash, dhëshme nëllë këtë sen, mire pa të lavaloni. Ti piktuit më shme bodi shka jashtë, i të marrë. Po, da. Ashtë aje i rifi. A i ka si... A i ka si... Po. E ti e ka pesh pa shtë? Po, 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 A i të morë vesh? Qa e të plojnë është tjolla, qa e të plojnë shumë? Unë shumë se kumë të isha. Se dalë ki shumë, unë përshërë shumë keqë e poshë, dhe isha, ej, që kjo nuk. Unë dhe qeja, edhe shka vishë është leoj, e kam bërë që shtut, më s'mi njëri tjetit mes, edhe... Po, se se pas ke poshë, i kam thonë 500 njerë, më s'pëllë, më s'pëllë, më s'pëllë. I kam thonë, pa shumë, një kom Po në së dita shka e të folë, sa me atë e, edhe që pëllon regull, atë që të e ka një tim, shka... Jo, atë në që apë të pojna. Ka tema, aja... Ka të tim, po në sa me atë bakë të pojna. Jo, që aja, fjetë mojna, të problem, atë në që ka menu kjo si publik. Do me thonë, ti e din që unë jam lidhje edhe njën kërë, e njën personalisht. Po, shumë mjera, edhe kam mjera. Po, jaran. Jaran, është fjallë e modhe jaran, po nejse. Po. Edhe ta shky që shna ka po, a njeve ka menu që ty non stop të mu gjujtë Të ma gjujtë, të rosë dhe shqepë Ky ka menu që na dy e përbojnë a loj Skenar Po, skenar loj, kishe mos më na i dikush mes përbojnë mune ty për një mërë Ka shumë njerës tjerë që menuin që ashto Po, po, po A, këto të garantaj Kështu që ki kujdes, apo kupta, nuk banë, mu mësë më këshëmë, mu këshëmë në vesti shoqës të inë, apo kupta Sërjezisht e kam Se zbanë Samedi, bre, që ta e ki tjeshe, bre, Samedi. Goja, s'ta bëm të kosh. Njëherë, jo, po s'di zërë, bre, Samedi. Gjëtë mori kohë i shka qërë. E sëtë, kër i tha, e pove... Kosh? Kosh për qenë ma shumë të piqikave të erë dhe të one? Okej, dhe? Kështu si shëshnisht, apo t'i shka? Aja. Kështu si famë që je, e përdi, se ju... Se ju që i t'i shka, ma shumë. T'i shka, ju që i t'i shka. Ai Darken e ka pru për me dit, për me kont vetëshëm krejt ta gjem që është ai. Po, na këtë ditë na do kosto. Këtë ditë na. Këtë ditë. Unë si publik e kam ditë, apo ta. Ne pas kujdes. Si publik unë e kam ditë. Inshallah. Ej, unë e di çfarë. Çfarë bën shpak? Po, më lejo. Unë e di se ja di vetit kryqën. Apo lin. Fort. Unë e di që forë është, se seriosisht ju për diçka që si në është të folim si asit, unë e me në të shirit i në të kresta është. Da, është në kërë. Pasha Allah, më. Po normal që nuk honi kresta, o bre. Po du me thonë që... Më zbaj gore. Zbaj që ka. Që? Ama, unë e kominu... Me di të forë që me folë. Ka, ka. U pasha Allah, u valoj, qiftit qaj tina. Mos hift, të po folë në është të fjolë. Po gjithë koshen, o grek, i veqaj, gjithë koshen, gjithë koshen, njëja, po koha ma, unë peqesën veti, në di që tu ke qelë bëhët bashkë, tu ke qelë bëhët bashkë, ku ta puna që atoj o puna që atoj, s'ko ma atë e fundem, atë vi që është për njës në lojme. Pa, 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 pa. E, normal është. Amo, e... Keti kina, a që janë këtu... A që burë. E, po, ta mamë burë që është, a e ka i natin matë madhë dhe e ka shumë të madhë. Normal. Ama jo, do vrejti du t'mi të e kësherë, ti shë të ka puna, edhe s'kisha në fullë. Jo, ne këmë thonë, po t'i apëshen që s'la s'ke një duke. Po t'i s'ka mujt me më kështë se ka. Po t'i s'ka mujt e fix. Puna e inë. Po, e vërte. Ama s'ka më poskoj këmë po, e den.
Ta shtela unë s'me thonë që diko shë këshurit 24 orë. Se gjinja kam punë, nuk kanë sana. Këshurit tjetëri, këshurit tjetëri. Po, kajnë tjera, se kanë veç këta në qyë. Ama përshëm, diko shë i zepë shë që pjesë, nuk i zepë krejtë. Po, i nëzënë, së për të. Diko shë nëzënë një pjesë që ka folina, s'ka fol ma erë. Ta ne edhe shkaj shpërndojnë TikTok. Po, ta ne ke po, në mole këta që janë i ashtë, përshëm, këta shka bojnë këta shpërndojnë dishka, shpifin dishka, i ka thonë këtë të bakit, si ka thonë këtë gjokë të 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 shkoni, i ka thonë që shtë të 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 Se se jo. Ke po të shërë gjoja? Aja veri atje se ka po në është në shërë dhe dhe mullet më diku edhe ma zi. Po i të me pas kujdes, a u vend. Nështë, ka njerë shkojnë sa në më të shi atë i qesin. Jo, ka njerë po përdu që gjithë. Gjithë. Qa më dojnë? Qa që më shpim shtë në të shi? Qa që më shpim shtë në të shi? Për një, e? Po më gazë bërë me fojnë për jashtet. Po, po, ta shkjo po banor, s'ka di. Po, da, bajda, se zbaj e folë. Qëtë që nënë, për shemë të ezë, dikush, u shku ishin diqka pali, ja me dhe rëzohet, për shemë, adhe që një të ishë për këtë kërë. Rëzohet, bjerë në këtë kërë. Ata, që të punë e ka këtë tina, ata të me bojt... A njëre të ezë, pali, që të ezë, mama. Po dhe? Po më në e ka... Isha për klikime. Po dhe? Klikime? E këshyra e prek, ha, ha, që ka ndu, kur është e sen A, valaj, bukuria, së din përsa. Êshtë pak problem në atë shtëtë me folë që kena prince në këqyrin edhe... A, lahile, posh zëtina. Po, valaj, në atë shtëtë kena prince. Jo, valaj, valaj, për zëtën e malë unë dhe pas prindrit e mi dhe familje... O, shkurta. I kam prind shumë... Me pas prind... Fanatika që për thuntisë të këshin lënë me në orë përshë. Jo kështë, ta ma me folë, ata unë kanë thonë... Ata e kanë ditë që të kanë moshkë. Për mu kja nuk është mështë mirë. Po, disekonda, se kjo jo, disekonda. E kanë ditë që kanë meshkuj, po e kanë ditë edhe qëfar qika po hinkë tës. Qika kanë rritë. Kjo qëhet, kjo qëhet për kishë, se tani po duket si kur unë jam më e ullët se juve. A kupton, kjo po duket si kur unë jam më e ullët se juve. Unë edhe se s'kam prit. Jo, nuk është kja, nuk është kja. Unë edhe se s'kam prit ose diqka, se unë kam në si personash. Unë si personash kam karakter dhe kam se drotime, Me prind të tunë, jo të me prind të tunë. Jo, e një ke vetë, bu mirë, a jetë të ditë vetë? Ja be ka folë për vetë, si s'ka. Po mu së bë këshe. O je, ku të folë të tunë. A u konë hajgore, a jo, a pe ca petë, dos, pa lidhje është. Po, zëti që ka një, mos ma lëtë tunë, mos ma lëjtë të... Jo që po më futë të kështë siksoj, dashnia... Jo, e di që shpë duke, cikur juve këtu po cilën i ndryshe pa aktroni, dhe po të mos ishet me kamrë dhe ishet ndryshe jatë. Qëpar fjallë, Unë me njo, o grek, e dy që shëtë nga unë. Sigur të tu pa të tojnë, jo që nga gjë i ndrështu i qështu. Po, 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 A ditë që ke dyre e kur bështu shumë? Jo, po jo, grek, më e sakt, shkaktë, vishon kanë thonë mu, mos lasdra, mos në bëhur. Jo, jo, më e sakt, o greku, më e sakt është, ta mërë këtyren, ka thonë. Qa po këtu me bëhur, qa po këtu me më kushik, ose përshka në bëhur një e këtë mërë. O grek, më e sakt, o shkurta. Se këtu dhe njerë që shkurta për krevete hinë, që kjo shkurta. Më e sakt është të tuash, unë shu e kam tipin edhe karakterin, se sa të tuash, jo të unë kam familje jashtë. Ha kërto se duke si kur pasaj ndryshe ja e jashtë, e ndryshe e këtu përna me nërë. Po me në që jo? Po mi e thë këshu ja, ma kërto, që shtu ja, në pragon të shku përna. Jo e kina familje si të kukë. Se ne kretë kina një si në shofin jashtë. Edhe unë kam një familje. Problemi ashtë se nuk bashkjeton me prindetune, po. Jo, nuk bashkjetoj me prindet e mi, se unë si kam prindet e mi, s'ka lidhe jo pjesë. Se unë me qef kisha bashkjetu, por që unë e kam fjallin që dhe unë si personash, unë si personash kam karakter, kam sedër, edhe e di se që ashtë e mirë dhe e di se që ashtë e këtë që dhe bëjt për vetë në time, edhe kam ftyrë, edhe bëjt për ftyrë në time. Njëso jam këtu, njëso jam që për jashtë. Qëtë të shëtë, jam që shëtë edhe jashtë. Qëtë edhe? Po i glisim di është. Po s'kam nevoj me thonë njëso unë po bëjt ndryshe këtu me juve dhe kur ti mi ashkam edhe unë të them të hazim dhe të hazim Jo, jo, në thash këto, nuk rri as jashtë, në thash, unë nuk jam marrë ftyrën dhe prind vetë mi.
Ta sa po tani miu xhu për mia. Nuk ka ta marrsh. Po si duhet ja, rik rik rik. Jo, jet jo. Jo, ka fol. Jo, jet rik rik shkon ti. Jo, ka fol. Kush po çet marrë ti? Apo ta kuptoni? Jo, ksoj, ksoj jet ja çit. Kush po ra ka çit? Jo. Unë të kam thon ti xhu për mia. Jo. Çka ka fol palidhje? Jo. Po s'po palidhje, o çik. Po këtë e ka pasur më shumë, kupton që gjithas me të shmeha. Për një njohë se si jeni në jetën e reale. Për jonë, s'pe kuptaj qëfarë mua betë të mirë, jenë ju të bolë se... A, më konë ashtu s'na kështon boba. Mm-hmm. Që kështon u që u dyjo për kretë, mm-hmm. Për ati që interesën vëlloj. Për që se ne nuk përbëjmë, jo më nga shumë e fjeqë, që se ne nuk përbëjmë mua betë të mirë, da bon ju një mua betë jetër më mirë, të ndërshën kretë, pashko. Ose si unë ka... Po, dhe në spodim, hajte në të ndërshën kretë, bëjmë më të mirë. Po, për vëllon zdi, veç mi u rejtë. Dyqka, veç mi u kalzu prova, s'po ditë jetë në qamë jetë ajo. Nuk ka puna më në rajtë. A në qamë i qitë propi vje, qamë... Po shamon, po shamon, të do shamon. A puna në gjaj, sanë. Po, e din krejtë qapë... Po, me kalzu, puna më shështot, e din një apërin qështot. E kom një fej, po shamon, lade, një tim. Së di në e fartime, për shambull, ose në e sëri që ke di, ose në e fitëm që ke po, e kalëzën neve, e din, ishme... Kalëzën me vëllë e shëpër e të stonë e vëllë neve. Kërë ke, që a kupton? I më langu neve, dhe i, se nas për nëve më të piju, jo puna dhe, jo dhe veç puna më në hajde për minere, për shambull, dhe në hasë, në shumë të bjesti po. Toj ty bjesti po, edhe e ullu vila. Por është dihe e din fort mirë që a kom po për kishën që ka full. Fort mirë kom që jam çorkëç, se kom posa se kom atmenë, po hajta vetëm pak me thyat monotoninë, me bëna he, gorë me nxirrna i sensën, me çdo që po jena. Po da. Ton kon son rinë vetëm bëma vetëm mirë se me ty. Kam çe vendru pak. Po. Po ne nifën na kredë bashkë? Po, ti ke puna i fenat mirë që kam të kryer na gatëllnim. Mor të më mor më. Më nai çndrim të më bëu kishon se kom nai me ma femna super femna ku po zgjidhe. Me ma super femna, me ma trupe, me ma po, vetë dostiam, jo, sjeti. Se vish me ngut, se rina vish me ngut, çu, shamon me ne me ne me ngut juve çu edhe me kish, kur të kënaj gore. Atëherë unë ju për mua zeni kujo. Jo, po mirë kënë mirë. Apo këtë, tash unë po. Po shamon me komo 4 ditë, po besoj që shumë sene, ku më ka dhënë betës ta me dëndëllia vogtën. Çka është me fol më çeli. Po. Edhe ku ke diçka pse ku ke qenë mohabet që un ta them? Kundërviu, thyë jo kri kjo s'është drejt. Kjo s'm pëlqen. Kjo çështu, a kupton? Tanë doni ju kum thon çatu pyetje çum pëlqen, s'm kenë ngu. Po de loja. Po tani li. Ç'po ndeshën. Le të vazhdojnë ato. Jo, ani. Pas që e kom gjithë më më fulbili. Iden heta pun të veta, iden heta pun të veta. Lëzë njështë. A, kom e i tunë, ja? A, gjithë mu. E une? I, se të si e ka e pinë, mos në i hargjit. E une? E une? Ju, se si e ka e pinë. Si e falje publikisht. Une kam dalu, si javë, repsisht të gjithë. Okej, dakord. Lea është asoj. Dakor për lidhjere a shpis. Okej, lidhjere. Qo se e pje, unë ta jepja. Shkurt. Në rejtë. Ta kam dhe vetë me dërën ti. O, e shkurt. Okej, nuk po tham ka zjo. Okej, po të tjështë. Pa ndirët. Në rejtë. E dhe një kam e që të gjikon. Një në zvë. Që asoj, asoj, e mërë ti. A, po ta është qështë do që e kanë këto, e kanë menu vetë, po këtë tanë, po është drejta e tënë? Jo, drejta e tënë, po dhe drejta e më është... Se që kjo mund të... Edhe drejta e më bënë mendim. Po. Ama dhe të bësh fëtyrë publike, dhe të bësh fëtyrë publike, nuk është ta që letë, jo? Allo, fëtyra publike nuk do me thonë që të marin ty, ta është i e kësi një farë... Se si që bërë e fëtyrë publike për i ditë, arrojsh ditën e nesë, më. Hoj, nërë kur si e për gjua... Publicitetin e zërë në mojtë. Vajt edhe imajë që shë merë, që shë të shofin dhe njërëzit jashtë, ta kuptan? Publicitetin e zërë në mojtë. Se përshëmë me vazhdo të ty të pëlqenë fama, përshëmë del jashtë. Ama kretë njërëzit kanë pa veç të qeshë, ti do duash një reality show tjetër me shku. A i reality show nuk të marrin se e din se qa lej personajia, o kuptan? Të shumë për të qeshë, është e qetë, do thëjnë, o kuptan? I kanë ty jatë. Bëllorë të shënë... Bukurin e njeri u të bënë shpirët i brënda o krek. Hiqë nuk të bënë sajtë, sa dojë bukur t'ishtë që është tërë ditën që shtu të rishë, prapo nuk e nëzëri fjallë bukur nga goja, prap nuk e i bukur. Bravo. E së qeshë sa të dushë e qaj sa dushë. Alla me folë drejtë. Po folë e një mirë në gjese... Kreative si kria, po atit a qu, i kishku letrat, na kina më gjëmë. Kjo shemë, dhe dim. Na po shkujti kërë nga një fjollë të mirë, në dishka që kravit, edhe ka bëhët kreativit dishka. Kreativit të kuqë më rëllo, e ku morë që aty, ja ku njësë me bu pytje, edhe si përgjigje, pu, ju, që kash, pu, ju,
Zdi. Atëra kjo, të na i thonë, të na i thonë që janë zer. Jo, me dona. Lufon. Grak në shta, këto s'ka marr pjesë kur në rallit i show. A ka marr kjo? Raso. Po, në shta këto ka problem më shpreh. Po ina e di që shoqëra unë nuk ju vjen keq. Menon që po kjo ndoshta nuk ka, menon se po gabon, thot më mirë që ka çe vallloje ka gabuar. O ina, jo unë nuk e besoj, unë nuk e besoj këtë parim hera pa në reality show. Edhe në herën e parë reality show ka marr pjesë në një emision, edhe në atë emision çfarë s'kam bërë di pse? Vetëm nga mënyra, unë them varet nga mënyra që është njëri ushtrit. Po janë krejt një sikur te. Po te varet nga atë pra po them, ma gjë deri në fund. Ti një ndryshe këto janë. Ore normal unë respektoj, por unë nuk jam kundra këtyreve. Asnjë gjë. Për çu varet tradita që është janë rrit, gjëra që është janë rrit. Këta akoma jetojnë me familjen, kanë familjen. Janë me tradita, kanë kujdesin ndaj familjes, nuk janë rritë akoma ndru kujtën vetën. Pasi me njërës të ndryshën. Po e ka nga bu dhe nin edhe pik. Jo, më zbesoj se ka nga bu, se edhe këtu mësojnë me neve. Më stuj që shtë grek. Këtu mësojnë me neve, për më s'ka li idjo jetë. Tu po mësojnë pak nga ty, mësojnë pak nga mua, nga i lalbiosi, nga të gjithë po mësojnë këtu. Si shtë avaloni, është eksperiment për gjithë. Po dhe? Vëlloj, unë arsimtari, kërë kërë nëse marë të me mësu? Po nuk është për arsimtari, këto mësën vetë, e shumë të me dionë. Unë shumë, kërë bëjt muhabet, me dikën këmë qëfë më këthy muhabetin me muhabet. Pa pëtëm? Qa kash, ju me majtë aty që ndrim edhe, ej, para me në, që mësë respekti maj modhe. Unë e rësha këtë, të e këshirë, kjo shpinën, pa pëtëm? Po, po, e tani? E mërë, ja, a ishte rrasë konkret. Po do të më bëj kri. Nuk po duam. Nuk po duam se duam se jeni njërë. Jeni njërë së mdhenë më kur nuk jeni në kapë është. Që më këmë së juve? Po ka nëvoj ka erë së skupton asë njëri. Ja, rasti konkret. Qa ndodhim rëmë? Mësë të putemi mua betit. Rasti konkret, ti. Ja edhe po i mohoj edhe fjallë në tavolinë. Së kam qenë unë vej që të kam pa që e kështy. Ja, dhe ne kom po pika u kështë. Jo, më ka shtyrë më burë. E kam qenë unë vetë, edhe mati dhe fjallë ofenduse, se të shi... Po, po, po. E ka hequr mikrofonin, e ka hequr mikrofonin, e ka thënë që të flasë në mikrofon. Se burri që është burë të fletë me mikrofon, e të regonë fëtyrë që është vërtet. Ti mos vajtë dhe mua ti jo Albios, të mbo mos i mirë këtu, unë të respektoj dhe të duat, kam thënë. Ama ti mos miqë mikrofoni mua të më shysh. E kom largu, nuk e kom shtyrë. Nuk është Më hecë, më kalue, më stujtë kom shtyrë. Më ke shtyrë? Abjo, së kurur të kam thënë stop të dalo, ti më ke shtyrë? Abjo, jo, nuk kom shtyrë. Qa më ke bërë kërë kam... Oke, qa më ke bërë ti kërë kam dalu këtu? Qa ke bërë? Unë kam abdurë. Qa më ke bërë? Qa më ke bërë? Ore, vla, më ke shtyrë, më vla fort, më ke shtyrë. Kër i femër të abdurë thotë stop, s'ke me kalu, ti nuk dhëtë me kalu. Ti vetë si mashtu nuk duhet me kalu. Edhe kom thonë... Nuk duhet me kalu mërë vla, krumë të them ty. Ama më stujt kom shpi... Albios! Albios! Oke, dhe sikur kaq me mprek me dorë... Albios, edhe sikur kaq me mprek me dorë, krumë të vedos durë të këshu, të them mos Albios, ti mos e bëj. Jo vla, ty është gabim jo. Unë nuk bëm pështype mërë vla. Se dhe po më shtyve, dhe po më gjujtë, dhe po bëne... Nimi e gjitha kërës më pështype. Të ke fundi që i të regon karakterin të atë mërburë. Njeri unë ta, njeri unë e pash, edhe njeri unë e sinqerë. Ama në që se ti do flasësh për të drejta, kjo nuk është të drejtë, që se do flasësh për sinqeritet, gjithë sinqeriteti jo të dje poshë, zotri, dashu me gjithë fjallët që të kërë. Po, e ke po atë natë, të si dje e kom këtë. Tongër bukë, kokë, ale, e kopi krej këtë qëjtë e burkin. Dik, po, kichen, kichen. U kry? Po, qa shton? Ja ka jop, ja ka jop, boba. Qa të fërstina, kjo e kodejten me bo. Kjo më ka pëllqy. Po, kjo më ka pëllqy se me mua thua, kur të teke ty në atë thua, për iki në burgu se s'po më flje gjumë këto. Për qa për të me të regu me të? Nuk e, nuk e, o, tha, unë nuk do të bëj shkollën ty mërë burë. Nuk e arti këtu për të të mësu una. Ti e di vëndin e gjumit, e di vëndin ku ajt buk, e di vëndin për qa njërës e të nëjnë burë. Më kona ashtu se se cilje... Orë, dhëtë me dit kjo vetë si person. Apo me flo, fol, t'lut na. Më kona ashtu se se cilje ti më venin qa për nasi, s'kishëm pos nevojisht për zavet zbo. Zavet, po. T'lut na. O vla, unë thjesht po mundohem që t'i shpjegoj që unë nuk jam më lartë se juve dhe thjesht po mundohem t'i shpjegoj që ne mu sjetojmë si njërë dhe ti ma. Po ti ki... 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 Si mund të respektoj unë me ty, kur ti 2 sekonda mërë vla se mos ndalin statistikat me mëndjen time. Si të respektoj unë me ty, kur unë të erdha djetë të diskutova këtu, ti mbrëm darkët bëje si kur po qaje. Si mund të respektoj unë dijem keqë mërë burë kur ti bënë qështu.
Pune cum ceai, pac. Po, pra, po, po, ce do bona, un pra ce ceau veti? Ia ma foti mu, se tu dali un e keqe. Ti se kupton kot. Ça bën ky? Nuk i ecën një gjë kur i them do flesh gjum? Okej, po ikim burg. Okej, vjen këtu shtrihet, ja ma thoni si do reagonit juve. Është koha për gjum, thoni krejt bashk. Okej, të gjithë flem gjum. Albiosi thot, "Jo, unë nuk do me fje, do ikim në burg." Ti ça do bëje krejt? Fushkon burg. E shkojmë shele, burg do të të mirë. Po, shumë e thjesht. Po. Shumë e thjesht. Po, le të bëjmë me ty. Të lutem të bëni një gjë. Ti këtu pastaj shtrihet edhe bën sikur qan. Unë ndiem në faj, nuk do gjum ashtu. Po, vallohi s'kum prej kurxhish. S'kum bosa. Vallohi s'kum ofendu kurxhish. Vallohi s'kum lonomash për kurxhish. Ti çoj për mua, a ver deri. Çfarë çfarë të koj ti, të koj për çibutakina vetua. Po. Nik, për mend vetuja. Po. Po, po thot tani di çfarë. Po mirë po ta thoin. Ç'është osht? Mi e pata thonë, po që thonë e dje? E thonë në gjithë? Jo, janë, sot. Qa thashtë? Lërë Albio, se ka vendonë, se ka është me mikrofon tani, është me mikrofon. Jo, lërë të fëllë shlysh, qa thashtë në është me mikrofon tani. Qa thashtë në gjithë, qa tuje, ta shbë atroqë. Me kriqë shkrebës. Albio, së mos fitë për sinceritet edhe të drejtate njërjut edhe për respekt, kur ti nuk e respekt një në rafë partë, ma fare, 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 fare. Se në njezdin, asina robota, e që tu thashtë okej, lekret. Veç për qatë të fjallë. Në që shurrezën krejtë, për qatë të fjallë. Në kina, jo, po që ajo këta ju mësu tjetër. Na i në mësu, na i në rej tjetër. Kërkurse dhe që më ka thonë ajmu. Qa? Kërkurse dhe në, që ta s'ku ndoshtu në mjaqit. Qa ka thonë? Qa ka thonë? Edhe sa apet dhe mjaqit. Po, është zëtën ka zëtë. Mësu ma i më sheft. Jëse apet këqyrin prendës. Kalza, kalza. Së qyrin. Hajt, për hajgore mu më thonë, edhe i thashënë. Mu më thonë mu për hajgore dashni, o shpirit, o hajt për hajgore ato qësh po kënoj kërë po bënë zë me të nesën. Kjo është sens, është, për në kuptoj hajgore. To. Po, që është dhe tepër, është dhe tepër. A i për këtë veshëm, thëke, që të senë, që s'pidi kërkush. Po të kërëtajshë a mos për shperet, ne. Po. Po për qa? Po që ata thujnë mos me përshperit. Pa lidhe. Se ta është te mund është më thonë ka thonë kështot, këtë vetë ju. Bërë e thotë sa do në për me ndërësëm. Për me ndërësëm. Jo dhe që shoqatën... Për që shoqatën në kështot në i në rritë tjetër. Po kë... që... Jo, se për që shoqatë, unë jëmë rritë tjetër, unë që më... Së më kanë rritë prëntë e mi me... Që, unë e thonë, nëse pëlqej kërkën, kërshkon të ej, që është dimarë du. Bashk pa lidhe është që është me bo. A i ka mujtë hajtë bille, bille të shku. Hajtë jatë Samet, jatë Greku, jatë Arditi, jatë... Kësh është tjetër, jatë Ingli, i garë, s'ho lidhe. Po pëse përshkon bashkë, që është e vartu dhe në kohëmi. S'kanë që me bo të lafë edhe në gjuhën njëve. Kam? Që zduhë edhe në su me vlirë që shumë. Edhe... Që? Kënë, veç më keshë, të edhe nëse gjotë keshë. E taj? E këmë të këshirë ka... Këllë i këshirë ka me edhe? Po, se... Se? Ka marru se ka ka me edhe. Jo, një. A? Një. Edhe taj? Ta e si ma hupe. Ne, na këto veç për me kalzu fityren... Edhe... Po... Jo, unë jam kishe në Bukurushe. Edhe... Jo, na ina këto veç për me kish. Po, edhe unë jam kishe në Bukurushe. Kër është këne... Kër është këma të ikonë... Ka shë jam të po si kishe në Bukurushe. Omo, jo palide. Unë e përqendrej që na... Nuk do më thonë që më ponë... Po të e monë vetën. E që këllit e është në Bukurushe të mi? Unë veç që kam që më lyje ose më nërejq, ose më nejtë nëndë sëmë, ose që më të spja. Ti që në një të spja. E të kam që më ndru në gjatë ditës. Më nërejq këra të më dy. Së më të më dy se isha ly, dhe që syrën që e po të zni. E dhe apët më veke këshë në Bukurushe, dhe pësë këshë një me. Po ne zinë. Që shkoj. Që ta, unë e zdoshta në flotë dhe botin, të shkak që, në flotë dhe në kush, unë e s'ko... S'ko... Që me thonë? S'ko fund? Ja, ma te, po në gjithë folë dhe... Dje ma boni, jo, që ja keni s'mu qilë, e se dhe, të që ma boni dje, e sa, atë, këtë, po thikë, po fërke, nësi po të thikë këtë dhe të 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 të
A kur po fol ke edhe si krejve? Po. Ke ti të kuptoj. Të dojë vetë. Ta le thasha për shesë sesion në kishë më të kushin. Tha po, po së një fësha e kësanë. Thasha për shesë sesion, tha po. E që po të po qëta? E për qëta arsi? E qëta bona. A më shtirë është më më nërvuzu. E pe? Shtirë është më nërvuzu më më përruku. E pe? Tyja? Po. Në vesh ngajsha, ngajsha, dhe prema ngaj. Pa ta me herë të qartën kërë, ato krejtë të plëvë këmë kërë i thënë, da e kina... Po në qashtët është se nuk i kam krejtë qashtët. Si... Jo, e të shë që shme thënë... Dhe prema dhe si interesant që bëjnë. Familje, a mo... Po dhe? Në zdoqa me thënë... Në zëna vetë më rujtë më shumë. Po dhe? Edhe është... është të drejta jënë. Po dhe? Se kush në merë një vekshët kur në gjënë e për televizion. Po se pëlqen aty në maskina qënë. Hajt, okej, në ashtë ta nuk e kanë kesh, që në mundi më prezima shumë të bërë, po të shumë në ngojë, po së më ngojë. Po ju së më ngojë? Që po dhe edhe kur po folëm se e bërë asë të janë. Se me folë që të që, me zetë po. Edhe mi janë folë që të dhe, ja së kemi folë. Që shë të dhe? Edhe kur të dhe, që e së ke nëzi për erë për shambëll, unë i thashëm për du dyja të pozit, unë e qita kullën, tha jo. S'ke përësit i ta zhjohet në dyja, ta jetë dyja t'i kipë. Po në këmë thonë dyja, po në kanë thonë jo. Qërë kërtoj është këtë një shpirina dhe këtë një shpirina dhe për një frikërpje. Te edhe krejtë për një shishë është? Për një frikërpje, ja për një horë këtë. Ta shra këna përësit zhgullonë, ta shë krejtë kanë ongër. Ta vëmë bëllë këmu pas për i tajmë së këmë nga rësë. Për të amë përshallë, unë e jam përna një bëhë të mjetë që këshë, unë e këmë përse, a dhe me jemi, po në nuk thashë që këshë ama se që më të dërënë, po të thanë, këshë, këjtë bashkë me ongër, a mu me pisë po vajtë e arë. A këshë po dhëmë të të dhe që. O se të e këmë bëllë. A? Qa, qa, qa? Që? Ma shmo se t'i e kom. Ju, amon. Ju. Edhe s'di që a kanë këta me këtë kej. Për qa mësë me kisha me kojë ta shonë e të mbita me? Jo, për nëpëse për kje. Për që kena në fejtë që s'kish. Për dhe vish së s'ken ata qa me kish. Që kena në fejtë? Na vë që këqirëm. Për këta s'pe kom. Për kish me në fejtë. Për këta në këtë me kish. Jena gëzua, jena gëzua. Edhe pa cigare shumë keq në të ndona. He, shene ma jo jep shkurta. Bash. Një për që në gjellë, po të... E, a bëm me ditë të heqë. A? Apo e ditë për që për kartë. Për shka? A? Se për gjellë për të mundësit. Jo se të kanë thonë ty. Gjellë për mundësit? Po, ty. Po ma bojnë kishone bukuroshe, kishone qashtu posinë. Me se jepë në qashtu. A është qashtu? Po qashtu në bukuroshe jeti, a mu. Po mu, a përbunë unë kishone bukuroshe? Kam 100.000 gojle, a me punu në isen, a me flenit, a me mësu tesin, ta është. A me më kry lojnë, ata është ka me bënë, së po dhe njeri. Që sëtë të nditën, së shumë ku punu me kejtë, së më ka marë ma mija me mësu gjumë në qashtu. Më së më, a më qashtu? Në kësha me flenjit edhe të një mund s'ki shka flenjit. E pëse s'po flenjit flotash në kësha me? Që qëtash se s'ke të marrë gjumi? Urania? Urania është të më. Që ishte u i tapinje dhe apo bima jo? A? Apo bi? Apo bjen? E jo? A dhe një me bo në i lojme në kanë si nesërë? Na, në pëllujnë edhe. Kena me gjiru një film. Një film. Pe jo është tjetër sa thonë. Qështë të mësë? Dej ata djemë, mësë... Mës, po normal që pi lopë, se kësh... Mësë kësh për matë, se ata këshyrin që është dhe vajte... Ja, po... Ja. Jo, po kërë... A, që që shokë? Jo, po e që anë që shokë... Qa? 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 A, nuk i marrë, a, kështë, jo, veç po kësyrë më të shtinë, së kështë këtë qështë më të? Jo. Eq po kësyrë më të shtinë? Jo, po. Në së kadëmën e, të shtë, së për cilore. Jo, jo, anë hajvore, po në sënë edita që e më kënë në sen që... Jo, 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 po që... Së kështë këshë më thamë? Jo, temperamentin ndeshë në më të hekë. Kështë me fullë, si të bëmë kështë krekë.
Nu,
Hajde kështu. Po bëhet me këtë një. Ina, ina, pëlqen, ina, ina. Më shprej, kështu që këmë thonë, do detë që fa qa, një këshi, ka thonë të këmë inën, ja, një këshi matu në komentar në për ty, ka thonë të këmë inën, ja, i këshi kështu, e kështu, kështu të... Ka një veti për mua, këmë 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 lidit të shko? Jo, më në thash, bëllë në këtë. Sa më luftë të në sëra, ja? Ha? Jo, jo, thash, a ke pas në herë, a e kam lidit, apo, thash, shkurt jes kështë, s'ka pas kërë, apo e vërtejt. Më këthesh, a ka posa, a është e vërtejt, a jështë, a po e vërtejt, a kje kështë? Po. Da. Ndukë. Qa, që ato është? Që është? E në që ta, që të kështë e këmë shti? Që të frigider? A unë jenë. Po. O, he, që më s'me në më kukon, dhe më s'me. Më kukon i mirë me kejtë, dhe në. Më s'me kesh tjetërin, më s'me në kështë. Po, po këta. Nëse kesh e ti, kur ta di që të kesh, në qështu im djekë gjithë, shëqënja të më kesh më mas shpinë, të nejtë të në kohën të u knash me mu, me mas shpinë të më kesh, unë të nejtë të u knash me ta, mas shpinë të i livdu gjithë. Jëm djekë e pëti, kështu që ata po më kesh, pëse mës të kesh edhe unë? Të valon. Të u knash. Kështë të bëjnë këthejo. Të lutëm. Po, o te, nuk është të sejnë, të shë. Në vetë dhe më konë i pavarë, nëse vje puna 2.000 zgellë në finale, kush dhe më konë që dohet pa tjetër 2.000 fitu banesën, në vetë. A pa e të vetë, në vetë, që s'po du. Së kura 200 zgellën ka 2-2, që të shindëm. Jo, dhe që përfore, kërse vetë. Vetë, këmija dhe vetë du me fitu banesën. Shmimin du me fitu. Nuk e zgellë dhe ku kanë heqë, në kovë, heqë, në kovë, dhe, hekë, na e vetë i dyti zvonë. Të se dija për kush dhe të më nëminojnë, se? Nuk të e marrë për qëmim. Kër nuk e marrë qëmimin, okej. Ama jo marrë për që ata dhe për... Shka, se më kam për që gjithë këm pas qëtë me... Markjes në që të realitë, shë? Realitë, shë. Ja ka njësë ati qërë, ja së korek të ushit. Që të dëkëshë se osë në ndërë, shëta. Së korek të ushit, jebo. Ne, po e këtë ushit janë. A? Në A këni flejt ditën? A, ju. Ju, a, asën e ju. Ju se qëre edhe balë shumë ka marrë gjumë, si do balë gjërimi ku këtë këtë marrë, okej, po... Ju, du me mësu gjumë në veshë në kësham për bi. Këtë tri orë këna flejt që shëtë ditë. Shumë pak. Tri orë, në ashtë. Shumë pak. Pak. Ama... Edo s'po mërë tash... Gjumë në ka marrë në me, kërë ke bashkë pjesë a jam kërë. Ama i Unë nuk prishna me kërkan për kërkan. Nuk prishna, unë qëse, që kaqë, unë qëtë mire kam që kryte, kam që ketë, që së në mështën kërkosh për kërkan. Nëse të dhu, a i ketë shamëll, unë mo shamëll kryja e ketë, që mësërë, jo. Ndëri së sëmë bache kësët, mu kryja, mu ketë shamëll, unë së kam pëse mu e nëm për kryjës, e bëdër. Që përshënë ty, dhja me qëtë mëtë, nuk e ty, ja, kështës, po po, lakësi, edhe drejkë të hungë, ja, kështë, kështë. Pëse më i nëmën me jugë, këse ja kam i nautë të tjertë, pëse s'pe e për në kërshënë. Po dhe më një me e këtë, po, qështë kam brejtë këtë? Ja, po, qështë në brejtë. Pa drejtë është, në du drejtësinë, pa drejtë është. Aj. Pa drejtë, se drejtë, qështë edhe në misë. Qatëherë, kur të shet që unë e ma shumë më të borraf, shte sa të full dje që së është të ma njeq. Po, po, që është, a më ngëtë, është i shamëll... Se kam nevojë në mi qonë nerva pa lidhje. U pa lidhje më të këtë qëtu mi prish nervat e mija. Që të dhe si e për shumë më rëndësi, normal që debatova edhe mundova më jasë pjegu, edhe mu kuptu në dikën, po së funksionaj. Ti më stanin që është të qëshije, ti më së në Si, në gjendje me ndryshu për kërkanë. Pa, më këtë ndryshu, hajtë. Hajtë, ti e qilë, shumë ma shumë sëne. Okej, edhe një qilë. Shumë, dy dit e por. Po, a më dhe një këmë të në sensë, për s'këmë. Më s'këmë doke që shumë. E ty e pëtë. Edhe ty pëtë sënë. A më të është, hajtë, hajtë, pëmorëm, ti ki më ne qështu, edhe në këmë më ne qështu. Kanë, po be që ti për. Unë kam shok e ke tri e kipi, të është të thamë me nejtë vesh me ta. Ashtë edhe pivajnë dëshim gjinë. Të është pëse si u kam arak juve, unë mësë me nejtë me juve. Në në shala. Shë
çka ojnë. A ko ne keks me bërë? O, dhe e ka. Unë ja po, po. A di shakë. Qërë se ko shpi unë këtë, që dy herë, tre njerës të njëjtit, po s'pe di cilë. S'po më me ditë. Tre njerës që dy herë. Dy herë, ku më folë për një në ndishka pak, që ata tre njerës dy herë kanë qëllu. Një unë i këshpi unë, ka këllëzu për një. Po s'po më me ditë cëllë. Kësh për të do të me ditë, kësh? Po të... Ti një këtu... Pe di pa ka shumë kësh. Ti edhe në ku i ke këllëzu, ta është besoj në këta që i ke një. Albeos i kriha edhe ikli. Ikli zbesej. E që ty në tre vjo këshku i ke folë? Për një në ku folë dishka. Po. Kryja ka mundësi ose albeos e se një ta të e shpjën unë dishka shkoj. Në shkon të e shpjën unë dishka për mund. Mua mërmeja që albeos e... Po, albeos e shpjën se zunë e ma herët. Që dy herë e më të zunë. Se zunë e ma herët, që dy herë e më të zunë. Që? Unë e pasha zot i një që dishka i mërzit se këmë po bajat. Se te këmë kuptu që këmë po bajat me këti. E shumë të më ftofin që ta njerëz. Që të këtu që të të që këj është në lije dhe e kështo, të dyshojnë njerës të kështo. Apo me në muajt, e desën për qështë një, mërzit në fortë marë, pëse së më folin këta një nga grejkja? Ho, ku, ku. Më s'po që atje të rëzatë. Jo, pe këmë përbajat se që ta shkove të fundit, që dy mujt e fundit, shumë të një prajme për mena aty, i nga më ka kështu, është falim njerës pisoj, e vërtejt. Ma dhe të mirë në kejta, mos. Jo, ma dhe qërë, edhe në që e më nëshme ditë se kërkojt e te dhe kërdole, këta... Ej, së këmë ditë sanë se më këmë tëjpër. Ina dhe kërkojt që jo në kanë dhe kanë kojt. Dëta. Po, dëtët, me latë. Tjetër kosh? Tjetër kosh se këmë po kërkanë, vëqë këta dhe. Valla, ju më dojnë. One në nërë minuva se të kërë i dikosh. A? Në minuva nërë se të rejë dikosh, në që ato kështë të fshi i kërë të shkërë, vesë, unë zdita, kërë kërë së në kazaj, kërë që atë të ndojnë. Ta një që u greki tha, jo së mëjmë e po kështë, edhe e arë qëtu. E dhe imë, Navide, e kam shokt mirë, di qësh. Pa, pa, pa. E kam shokt mirë, po vetë për bajgjinën me të shukë. Qësh, valla, për këthesh e me. Kam shokt mirë e kejtë, po, edhe thash, e du e kejtë, edhe ajo më dënë, në vërtejtë, si shok. Ata shaj pëse s'full, pëse ju kojë notë juve, a mi mora onë për tojë notë, ja? Po të? A është që është, nëse në rri me tojë, jëmë pajtu, shë që jëmë pajtu. E të shu pajtu të një me? Në qitë rast. Po se kojë të kejtë, se u këthy i thamë ina dhe ke mërë në duke, i thamë hajtë du s'ti, ja? Dhe që shtë të pajtu të? Po, që atërë e irda e posh, pak, më posh dhjo gjojtën të njës. Së mirë, diqysh më asionin, që më po të fullë, pësha më dojnë. Së një avaraj se më dojnë, vëllë. Më kanë doshtë mirë. E lani du, po për baj baj atë ka njerë. Jo të... Hajtë, mos të marrë kësë. Jo. Mos të marrë kësë, në po të... Ketë mirë. Hajtë, qërë më rëndësi është njerë i kërë ditë nga bimet të vita. Po, e qysh nga jetën këta dëja. Po. Pëshe, që të vrejet njerë i që dënë, pëshe. Fëde? Po dhe, kështë të këmë të sukur. E shëngam të mu, asë nuk ka kajtë da, da, asë kërë kështë jetër. Krija. Jo, jo, kërë kështë më ratë. Vetë qëta dë, që në tjetër këmë të kajtë. Po, vetë në natë, vetë qëta dë, ha? Këta qëtë, dë, unë e të përshë i da dhe këtë ngove, në është e rënda këto për me di që ka ndurë. Edhe ata dë qëtë të kajtë, ata të jashtë, ja, po, jashtë ka kajtë kërë kështë. Jo, me qëfarë. Qëfarë, ti mërë si interesanë në kështë që të djetë. Këtë si ka interesu kë që e patëm një debat. Debat në gjë? Po, unë pëthire, hajtë, pëthire më debat, se nuk ke normal, s'kena full, as nuk ke që kena gjina për blok, që që... Në debat e thjesht. Nesë. Unë e kishë më kërush. A unë thaj dje. Mësë po që kishë zëtë përës. A unë? Jo, përse rëzë. A unë thaj dje, që unë jëmë qëhet, edhe plus nuk jem arrogante, e krejt, e sot në shësy krejtë, ti më pona petë, unë i këshën bukuroshe. Une, për që të kom qef me mojtë vetën, kom qef me vesh, ose më ndru më rena ditës, nuk do me thonë që unë jem këshën bukuroshe. Ose që kom qef me lutë me flokë, nuk do me thonë kjo sen hiqë. Dhe karakterit të. A është është? E kush tha ti, apo me fulli? Jo, po, se tirë përku vëshë më palmi, a thejmë,
prej pomes. Po, normal, nuk është mirë heq, mi para gjyku njërës. E të shtu? Nga. Në mas fari, unë nuk thash që ti që e mon vitën. Se se cili këtu e mojnë vitën. Në dhe në se cili. Dikush më pak, dikush më shumë, po e mojnë vitën se cili. Kush nuk thash përshka që e mon ti vitën. Edhe i prih flokët, edhe bom që... Asë këtë e? A bo me full, të është i lena? Po, se jem... Vëshpak, vëshpak, vëshpak. Serëzisht, jem të full. Serëzisht. Asë njerë nuk thash përse që i bënd që vazhdo, që ato që i përmenë që ti këshu i bukurush. Ti e, vëqë rrënë, e mon që ndëllimi tap, tlap, asë nuk hynë me bune ma bet, as nuk lidhësh, vish që të mund ty do të me onë me të vetë një shka. A blen, që të mund për nga. Edhe një sen kështë. Nga, nga, vish pa. Po, oke, se pështë të ti. Në gjithë mund, edhe të ashtë, seriosisht, po të tëmë, vish këmë që të ashtë njërë smërët, mu shë të më kuën kështë shpit, smërë me bu të më kuën më bet me këto ose me ato. Kam që e këmë në trupa, që edhe ju morti ti, zisar me hajgare, me të nëzirë pak atat qëfar në reagimin të në shkëbën. Ta e në Gjermani. Ta e në Gjermani. Qa? Në Gjermani. Qa në Gjermani? Ta ja. Në shmej? Po, në. Pse në Gjermani? Këtë qëka? A? Qëka në Gjermani, ta ja. Ta ja? Në. Ta më. Oni. Më të thonë nësë më vimë, në gjasë të rejë. Që për keshë? Kështë për qëtë më keshë? Të është më pjekë, Andra. Onë më pjekë? O, këtë. Së për këta. A, këtë. E, beti qikë. Ha? E, beti qikë. E, pasherë. Qërë, qërë atë? Pasher, je. A? Pasher. Pasherë, ne? Pasher, a di që o sherri? E di që është. E pëse jenë pasherë, ne? Pasher, je, s'ki sfiqiron shumë. A? S'menon shumë, s'ki... Shë... Po... S'ki sherë, s'ki... A? S'ki trumë. A në s'kam trumë. A i shkrejtë. Pësë përdi që shme thonë. Kus më rëskatëro? Jo, hecë për të toke. Cakin. O, për më nëjë s'ki... S'ki qa... Falë, shpleho. Prejt, asë gjermonisë për dishme të oho. Asë shep, asë gjermonisë, qa dinë të? Shep, për ty s'po këpëtër shërë, no? Jo. S'ki shërë. Onë e di qa shërë. S'din qa... Qa? Ejtë. Qa? Falë mëre? Falë, falë. Qa me thove? Qysha me thonë që ato se ke? Qësë po kalë zonë drejë që të pëlqeni i djali këta? E kush unë pëlqeni? Dikush. Kush? Ne jo. Kush? Asë njëri, asë njëri, asë njëri. Me thonë... Veç se të pëlqeni ty dikush që të? Kërë të pa të thonë ajo Ardisa. Kush është Ardisa? Moderatorja. A, që ka këpon? A ma të mirë këta këtu, a frizeri djeqeve? Po, në atë, unë jam hajgare gjinkë atë. Frizeri që një ka dhe në kërkusha. Po, nëse ku më shille. A, e që më shille. Aja nuk kom persë, nëse ku më hitë. Ato vëshë ku më thonë që ashtë. Ku kohën, su kohën. Po jo, se unë ka shtikë shtot, adin këka ato, ta ma mirë të zdo shumë një rritë këti menën. Se se shë ato, ta e nëse këmë ditë që vjenë të në qatë dhe të qatë. Se këmë ditë që se vjenë mo, edhe ta e të thashtë jo së mundet me ashtë ku kërkujna. Edhe se këmë thonë shëtë një mesë që ke bëndë të. I ke keqë ku pëtu? Se ke pritë. Se ke pritë. Po dhe? Në vishë që ashtë ja këmë thutë palidhje. Po, mu më bëjë surpriza. Ne? Ne bëjmë surpriza. Qa me surpriza? Na. Qa?
Alo, Ahmed. Ne bëjmë surpriza, unë dhe Valoni, dhe gjithë të tjerët. Ani, ja, se pëlqeka, ka, va, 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 va. Nësë pëtë pëlqen ty, dikë është të. E di sonë jam e mire, kështë të përë. E, bëllitësi. Unë du të më rritë edhe pak që shëtëtë. Du të më pjekë. Më pjekë, po. Të rëmë më pjekë, pa. Gjëtë që shëtë këmë imit edhe mi posë 55 vjetë. Nashtë. Ha? Më së po më nënë se ndryshona për ti? Ha? Ja, si kështu. Mirë. Mirë. Qa mirë? A di pëse, a di pëse jenë që shtu ti? Pëse? Ja thua se familja po më këshyrë, po më këshyrë nona, po më këshyrë bobo. A, po, ty të karu këqa ja. Qa ta, bëdi këtu je pak ma e limitun, më ndo. Just jem me limitun e para, është se nuk këmë këshyrë veç familja, po krejt Kosova. Qa jo? E, dyta është se nuk është në pëlqim më kërkosh. Se qik e shpis, a? Jo, nuk, jes jem qik e shpis, bash qik e shpis jem. Se ne si, kam qef me dollë, s'kam qef me najt në shpi me babuk, a najsa. Më më vidi kësha din me babuk, thamë ju, se s'di, di me babuk. Kude? Hajdi le qëta, hajdi me. Le, le, në të mirin. Edhe po. No? Mirë. Që ki po të këshirë du. Edhe qa, qa ka shto full tash, së më hapiti ke? Tha s'di me që të buke. Po? Ti veç kështu me shku të frizeri. O s'pëdu me thonë se jam qik e shpijet. Ti marë thë unë të frizeri. Ha? Ti veç me shku të frizeri, po më noj mi dretu u thojt. Që se sa në di, me dalë në për klabe. Po? Me dalë me shoqe. Po? Qëto i kam në men? 20 vjetë i kam, qëtash ja ka një sjetë e. Po na ecë mua bidi, gëgja. Mua grekit. Me femre, po na ecë mua bidi. Japim leksionën e. Kështu... Jena gëgja do farë poeta. Edhe po... Adekë. Gjëtë po haraj se ka Kamilë. Qa po gesh? Se po haraj gjëtë se janë Kamilë atë gjëtë kënë qëta. Qa ka Lidhja, kërkujës në shërë qëta? Për e gjëtë... Hajtë shërë që të kakojtë. Jepa, asë njerë, asë njerë. Një valonë. Po, anë anë. Jo, po shëllës. Anë anë, jo bubo. E jetë të e kuptu? Po që është jam, ale të e kuptu jam. A mos jetë të besuar, po? Asë njerë. Dhe pëse e Se e di jole. Qa është? Valojnë ju. Anë, okre. Mo se prejsh beqtash? A, punë e më dhe pishu ose pishu. E kam përshtypë në teme, mendimin teme, kaq. Mendimin teme? Për vërtet. Po, mendimi jë. Edhe unë qësh në djena? Qa në djeve të qikë, se s'po të marvesh? Jo, po kërthamë në ne, nuk është, kërthamë në qashtu e për mu. Atëre të smu shë morë menime, të se unë e thëmë ty që shukon për mu. E unë e matë e këmë përshypjen ta. Jo, nëse unë e që të veç me ty të full. Ja, ja, mësë më thujti e këtë është. Se, e? Se qka? Se qka? Se s'ko. Qysh? S'ko. Shka s'ka? S'ka o dashni. Për ka? Për mu. Për ka? Për mu, për mu. S'ka? Ja, s'pe di. Qa s'pe di? Qa po dhe? Qa? Ja, s'pe di. Qa më të po? Sheshe, papa, mas e krive të mua bejtën. A të qa jetë? S'pe di. Qa? Ma në përtit. Se pëm kalcën. Tasha, let's get you through.
Ardh kjo qit. Ardh kjo qit. Qa bona? Po të pëlqejmë flokët. Qa? Flokët, po të pëlqejmë. Po, s'me ki po mirë, është dëftapet me kësë, një bo, me gletajzën. Gletajzën një bëndëri. Po i bënë edhe më në klatë. Qa bunë? Po do t'je. A të thash rapidon me gletajzën? Po ju në kanë t'lak ta, përshë ata thash jë. Tirë ta janë ka, më bëllë. Mirë janë ka. Si me kanë t'lak ta më prishën krejt, plak të shkipin, më prishën krejt, se kanë t'lak. A pëtën? Mashallah, mashallah, ta prekjumë. Pëtën? Nësë pibi ishë mësush. Nësë pibi ishë mësush. E kështu një me aki pas frajer në e? Frajer, aki pas në e? Seriozisht? Kër? Bagan një. Pasha zotin një. Nusë më kanë interesu kër? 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 Ja, po vresh. Po vresh. Pse? Që së të kanë interesu kër? Që së më kanë interesu? Unë kanë interesu me bëllë. Me shoqë. Po. Gjithë mund, me shuqe, me mutër. Edhe s'kom pas fakt me minu për kësë sen, është s'u n'kan interesu. A ke bo alës bëllëdunk? Po. Për shka? Për canë shpangë. Canë shpangë? Ki farë pedish. A i boni ju këto, senat? A i boni ju këto? Qysh a i boni? Canë shpangë në... Po të? I bojnë a i teknikë. Për lidhje? Po promo. Ka da si vinda ma ekstra të në 2.000, 2.000, 3.000 euro, 4.000 euro. Jo. E 2.000 euro, farja. A janë të mira 2.000 euro. Po 2.000 euro standard, kërë si ki dhëmë qaqë... E kështu të krejt drejt, një bo, krejt drejt. Po të një 2.000 euro të ponë. Sko ka shumë. Oj, një Shukoslavi, këtë në shumë, ku e blim, gjithë Skender, ajë televizorin, vetëm këtë po, në kanë mitët, në kanë prej Mosakis, ku, wap, o t'i valo. I'm a 1, 2, 3, 4, let's go, come on, a dhe një, shkabonem, kabonem, për qatë, ty është dëshnija. Dëshnija rjela të shumë. Okej, alright. Kësharëma u shakanohën, ma kësharëma i kudi ka të nërë, a bashkëma familje, ma i kësharëma, kësharëma i kusen një, Gjakovart, ne Gjakovart, kemi shku në teatër, balet, filma, civilizur. Kur t'vje pleçnija s'të vetë, ola, neqë. Me që mund është më një gati? Ha? Po dhe mund është? Së më plokë, qëtë shpi? Ha? Që është tonë? E vërtejtë. Qështë e valojë? Isha Allah kim nej loja petë, se kur sot e nesër. Apo, interesant të kërë. Qështë me bluzo, me. U, kane kësë gëti, se di heqë. Idlin. Po qka? Qështë, majtë. E di ma falca, po? Jo. Tërë kush është majtë paqë të e kështë. U, te kësë gëti. Po. Po që se po matë shumë i shumë? Shumë po matë. Po se nën stop të ullohë. Qysh? Nën stop pësho të ullohë. Ju të ullohë po të dollë. Se në tjetë si... Jo, po maj patë që ti thane. Po një mu më shkoj me në t'ilë. Nëjse, talinaj që e vishë majtë në që të usë. Qe vishë? Qa qe vishë?
Ne mai iți, să ne chedicăm, că fac mai ce tu că ca borcu. Ha? E la titani, menzi, menzi beke mre. Aha, të shkur që e ishi. Po. E posh. E ku më kesh në ekstrem. Që më ka kesh? Na, më shumë. Sa shumë më ka kesh me grekin. Që më ishi ti nësë. Po. A mund të të bojmë që të prova ju? A? Që të prova, mund të të bojmë nesër ju. A mund një dollëm a ju? A? A mund një dollëm? Po mre. Okej. Okay. Oh, no. Kështë?